O jo, Lori, nuk e dëgjova ça the. Ti ma me juve dy, ma me ishte fjalët, juve dy. Ti heqim fjalët. Ça Ai fjalët? shumë më zhgënjeni, edhe ai keq më vjen. O, sa po tregoj mos më njohëse. Bravo. Atë e bëra për Danin. E thash për të, Po, mo dhe e poshtë thash mu. për t'ju ngacmuar dhe ti prap kaq, ti nuk duron kaq, mi Lori, kaq. Jo, Ti nuk duron, të ti testova nuk unë merr tani dot ty. as shakan, Të testova as unë ty. ironi nuk e kupton, as i gjë. Ironia, unë jam vetë Direkt e autoironike, nxjerr të tregoj kokën. ironi. Po direkt, o Lori, nxjerr kokën, Disa si gjëra nuk prit pak, po nuk i prit di. pak, o gocë, bo mu e Kur bëj muhabeti duruar. zarave, nuk e di. Direkt, e thash tani, e thash pra për të ngacmuar. Dhe ty dhe Danjën. Kur Po thash, kam fajun që s'thash emrin e Po, pse nuk Danjës. flet? Ha, ça do tani? E thash edhe për ty dhe për atë, për të dyja. Ajo e kuptoi, futi të qeshme. Ti ja bëre, bravo. Po, mos sepse më. mo dhe poshtë mu. Po, lër, Sot e o, për Lori, Danjën. aman. Kësaj ai vjen mirë, mua s'më vjen mirë, e kupton? Mos e nxirr kokën për Egli gjëra apo se Laerti ai vjen tha, mirë, unë mua dua s'më vjen Eglin, po mirë. Për ndoshta gjëra shkon më të Laerti. vogla. Ishte e prap mirë. një dorë në ballava, një dorë në mani. Për çfarë nxora kokën? Si? Për çfarë nxora kokën? Po ja pra për atë Që që ti o the. dhe poshtë diçka. Edhe unë të qeshi. Po të qeshësh, po. Ndoshta edhe mund të qeshësh nëse mund të thoj diçka tjetër. Ore jam unë apo janë ore Jo, mo, jo, seriozisht. ti je në rregull, Jam mo, ti je në unë rregull. apo janë këta? Këtu është lëmshnaja. Ti je në rregull. Që pu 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 pu. Pu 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 pu. S'po tallem, po i them vërtetën. Pu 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 pu. Po si çu tall Rozana mbrëm aty? Ke tavolina. Opa, Si dol çu tall vetëm e Rozana preferuar. mbrëm ke tavolina me dorë. Ironi dhe ironi Me kjo dorë. shtëpia jam unë që e bëj as ka njeri që e bën. Dëgjoj. Ironin. Po mirë, mo jo. Mua, mo, mua. Ma pensa te, ragazzi, ma ça duhet të dëgjoj unë këtu? Qesh ti se të hedhun poshtë. Mirë, në rregull. Të qesh se më hedh ti poshtë. Kështu, sy për sy. E, zoti i madh ç'a gjeti. Ja. Shoh herë se ti je cop. Mos kujto se je më e mirë se Lori. Jeni të dy cop cop. Është tregu se kush a cop cop. Të dy mos mirënjohës apo tregoheni. Jo, ti je mos Ti je mirënjohëse me tregoj, mu. ti je tregu rënd fare njeri, pa bese, Ti je tregu e pa besë. Ti je tregu e pa besë me mu. Ti je tregu i erë kështu, Ti je tregu e pa besë edhe mos mirënjohëse. i pa besë që kur erdhe. Ti, jo. Ti je Pastaj tregu. thoshe, unë s'jam si Rozana, unë nuk futem tek çiftet. Kërkova futet te çifti. Ku, te cili moment? Te cili moment? Kërkove mua Te cili moment? Po vetë se dje më që nuk jam futur ke çifti juaj. Kërkon mua të më bësh në Po Danja, tha vetë dje ndarë kjo që Gerta nuk është fut ke çifti? Po tani ku, pse doli kjo fjalia? Jo, deri në një pikë të lojës nuk e futë. Pastaj u fute. Të ta moj që Në cilin moment pikë lojës? Ju që ziheshit, pse që ky që thoshte shko, pse rri me Gertën? Kur Për këtë e ke nuk fjalën? pate më lojë, atëherë fillove të futesh të dy. Është e vërtet. Ke ju të, unë ke ju të dy. U futët ju ke mua, moj. Unë. Ju ke mua, se ju keni thënë, vajte me Gertën, ike me Gertën, pa derita Gertës tonin ato. Po Situata juaj në çift, me sa di, Unë. jeni zënë ju për mua aty për Gertën. Unë. Jeni zënë ju të dy për mua. Jo po. unë, siç ka bërë Rozana, është zënë me Eglin Po, për unë Gjestin. me ty, Rozana dhe Egli janë zënë për Gjestin. Ju të dy jeni jo, zënë për mua. Po, Ka ndryshim shumë të madh. Ka ndryshim shumë të madh, shumë bukur. Tani, kur unë jem me këtë, për ty, nuk do të thotë që unë e ti që jemi shoqe, të futesh ti të ne të dy. E kupton? Më keni fut ju mua. Jo, se kuptoj. Qa do me thënë kjo? Qa do me thënë me këtë gjë? Ju më keni futur mua mes tuaj, në mesin tuaj, sepse ti... Unë zje me këtë, e them, shiko... Po, sepse Jozi thoshte më shumë rri me Gertën se sa me mua, thoshte ty. Ti futesh të çifti jon, përse zjemi unë e ky? Kjo është diferenca. Është diferencë shumë e madhe. Nuk më pëndot si Rozana, Lori, mos u Po, e ke përpiq bërë ti kot. veten, moj. Jo, mua nuk më pëndot si E ke bërë ti Rozana, veten. harroje. E ke bërë ti vetë, e bërë Shko rri me e the Rozanën që nuk tani, di, se po po flet me futesh fjalët e Edhe Rozanës, bërë edhe ti si Rozana. Si po bën me gjestin e me Egli, the ta bëj dhe unë me Jozin e me Lori. Këtë po bëje.